publike, sepse ne dimë dhe gjithë tjetër. Kur hebrejt, kur një e kompanije madhe nga Izraeli që erdi u kontaktua për të bërë fushat për PD-n 2017 dhe konstatoi që gjëja parë që mund të vënte fushat PD-ja ishte të largohet Sali Berishën dhe Lulzim Basha nuk e lejoi, domethënë ja tha Sali Berishës në sy këtë gjë që ato ikën se nuk pranova që ti të largohesh nga Partia Demokratike. Po këto gjëra nuk thuhen se këto janë nëmë panak, ne po themi për akte publike. Akt publik është që Sali Berisha ka heshtur 8 vite rresht duke mbrojtur Lulzim Bashën. Sa herë i jam kërkuar t'jap një element, një sekond, ketë qëndrim. Ka e ka dhënë atë